Lulzim Basha akuzon Berishën për mashtrim me firmat për kuvendin. Përgjigjen mbështetësit e ishë kryeministrit, peng kryetari paguhet nga qeveria e Tiranës. Aksident i rënd me dy të vdekur dhe një të plagosur në Tiranë, shoferi dehur thyen semaforin dhe përplas për vdekje policinë e Burgjeve dhe një pasager. Dhoma amerikane e tregtisë kundërshton paketën e re fiskale, qeveria nuk i konsultoi ndryshimet, krijohet një klimë e paqëndrueshme për biznesin. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shohim tani zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Është thelluar përplasja për firmat në Partinë Demokratike. Lulzim Basha akuzoi sot Sali Berishën për tallje dhe mashtrim, duke thënë se ai nuk i ka siguruar firmat për mbledhjen e kuvendit kombëtar. Basha foli edhe për një puç brenda PD-s që sipas tij po përpiqet të realizohet me mbështetjen e regjimit të Edi Ramës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar para arsenet e Sali Berishën se nuk arriti të mbledh rreth vetes as 25% të delegatëve të kuvendit kombëtar. Një ditë pasi Berisha vendosi të dorëzoj firmat në zyrën e kreut të këshillit, Edi Paloka, Basha deklaroi se Berisha nuk respektoi asnjë parashikim statutor, thjesht për faktin se nuk ka arritur të bindë demokratët. Jam thellësisht i zgjënjur nga tallja që ka bërë me demokratët dje, duke fshehur bllofin e tij dhe mungesën e firmave për një të katërt të nëntarëve të kuvendit që do vinin lëvizje mekanizmin për thirrjen e kuvendit, nëse do t'i kishte mbledhur, do t'i kishte dorëzuar sipas statutit në mënyrë që të nisnin procedurën statutore që ai njeh shumë mirë dhe fakti që s'e ka bërë, çdo demokrat e kupton pse s'e ka bërë, sepse gjitha ka qenë një bluff dhe ajo që e nisi si një betejë gjoja për demokratizimin e Partisë Demokratike, përfundoi si një betejë për hallet e tij personale dhe për pushtetin e tij personal. Në një qëndrim të ri, Basha ka deklaruar se kuvendi do të mbledhet gjithnjë në respekt të statutit. Kuvend kombëtar, sa herë të jetë i nevojshëm, jam i gatshëm ta thrasun, sa herë të jetë i nevojshëm, jam i gatshëm të thras kuvend për demokratët dhe një kuvend të demokratëve. Pra dua ta hedh poshtë gënjeshtrën e shpërndar se Partia Demokratike dhe kryetari i saj nuk duan kuvend. Jo. Ajo që kam thënë këtu dhe kudo tjetër është që asnjë kuvend dhe asnjë institucion i Partisë Demokratike nuk do të marrë në shqyrtim vendimet e qeverisë amerikane. Dhe Partia Demokratike nuk do të kthehet në bunker për hallet personale as Sali Berishës dhe as kujt tjetër. Basha ka sulmuar ashpër për Sali Berishën se po bashkunon me Edi Ramën për të dëmtuar Partinë Demokratike. Kemi të dhëna që regjimi është bërë pjesë e përpjekjes për një puç brenda Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike ka artikuluar një mesazh të drejtpërdrejt për Sali Berishën. Kam vetëm një thirrje dhe një ftesë Sali Berishës. Nuk i kishe firmat dhe nuk i dorëzove te organet statutore ashtu siç i di fare mirë rregullat e kësaj partie sepse ke qenë kryetari i kësaj partie. Boll harxhove kohën dhe energjitë e demokratëve. Boll ndihmove Edi Ramën. Mbrëmjen e smërkurës, mbështetësit e Berishës vendosën t'i dorëzonin firmat e 4200 delegatëve të kuvendit në zyrën e Edi Palokës, i cili është rreshtuar në krah të liderit historik të PD-s. Si pasojë e këtij vendimi, sekretari i përgjithshëm deklaroi se PD-u nuk mund të mbyllet në kasafort e nuk ka kuvend pa verifikim të firmave. Vetëm në mbrëmje vonë, Sali Berisha shëroi se cilindo antar i partisë mund t'i shohë firmat duke premtuar transparencë. Statuti i Partisë Demokratike i njeh të drejtën delegatëve të mbledhin vetë kuvendin, por nuk ka asnjë parashikim për procedurën që ndiqet në këtë rast, e nuk ka asnjë precedent të tillë. Dhe në këtë situatë, të dy palët po shfryzojnë boshllëkun ligjor për të mbrojtur pozicionet e veta. Mbështetësit e Sali Berishës thanë se vetëm kuvendi kombëtar ka të drejtën të verifikojë firmat e delegatëve. Duke ju përgjigjur kështu akuzave për puç brenda partisë, ata thanë se Basha në të vërtetë është ministri Edi Ramës për të shuar opozitën. Flamurnoka, Gens Trazimiri, Arben Ristani kanë shëruar nga selia e Partisë Demokratike procedurën e zgjedhur në lidhje me firmat e delegatëve për kuvendin kombëtar.
Antari kryesisë PD-së Trazimirin shpjegoi se kuvendi është organi më i lartë i partisë. Rrjedhimisht është i vetmi që bën verifikimin e antarëve të tij. Por për hir të transparencës, sipas Trazimirit, formularët e plotësuar nga delegatët janë depozituar tek kryetari i Këshillit Kombëtar, e çdo demokrat mund të shkojë e t'i shohë. Në asnjë rast, edhe në qoftë se nuk vetëm mblidhet, kuvendi nuk verifikohet nga askush tjetër për faktin e thjeshtë se të gjithë janë varësit e tij. Askush nuk verifikohet dot apo nuk kushtozohet dot nga organe apo individ që rrjedhin prej tij. Si tillë dhe kuvendi datës 11 dhjetor do të vetë verifikohet përmes një komisioni të verifikimit të mandateve që do të mblidhet dhe do të miratohet në sallë. Nga ana tjetër, Flamur Noka ka reaguar ashpër ndaj akuzave se Berisha po i shërben kryeministrit Edi Rama. Qeveria jo më 19 ministra, por ka 20. Ka dhe një ministër të shuarjes opozitës që quhet Lulzim Basha dhe që paguhet nga qeveria e Edi Ramës. Sipas Flamur Nokës, mbledhja e firmave të delegatëve vazhdon e sot kanë firmosur edhe 150 antarë të tjerë pro mbledhjes së kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike në 11 dhjetor. Por për numrin 2 të Partisë Demokratike, procedura e ndjekur për mbledhjen e firmave është në shkelje të plotë të statutit. Gazmend Bardhi ka akuzuar ish deputetin Keltis Kruja, që tani është arrestuar krahas Liberishës, se në zgjedhjet e fundit punoi kundër demokratëve duke bërë fushatën e Ronaldo Rakipit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi denoncoi procedurën e ndjekur për dorëzimin e firmave si antistatutore. Bardhi ka theksuar se çdo nisëm duhet depozituar së pari në protokollin e Partisë Demokratike, e më pas nis verifikimi i firmave e ndjekja e parashikimeve për mbledhjen e kuvendit. Por në këtë dalje për mediat, numri 2 i PD-së sulmoi ashpër një prej mbështetësve të Sali Berishës, ish deputetin Keltis Kruja, i cili sipas tij ka punuar për Partinë Socialiste në Vorë. Ish deputeti i Partisë Demokratike Kruja ka qenë shef i shtabit të Orlando Rakipit, e ka pas përballë Flamur Noka në Vorë. Nuk e kam pas unë, për e përsëris. Unë kam qenë Elbasan, nuk ka qenë Elbasan. Dhe për fat keq, për herë të parë, pas shumë vitesh, ne në Vorë kemi marrë rezultatin më të dobët historik si Parti Demokratike. Kemi marrë rezultat edhe më të dobët se në 2017 në Vorë. Dhe Vora është bashkia që kanë nxjerrë deputet Orlando Rakipin. Bardhi ka artikuluar akuzat forta edhe për mënyrën si janë mbledhur firmat në Elbasan, të cilat sipas tij po mbledhen nën presionin e krimit organizuar. Dhe sot ky individi që e kemi pas përballë në zgjedhjet e 25 prillit, thret drejtues të Partisë Demokratike në Elbasan dhe i vendos përpara formularin për nënshkrim. E di dhe Flamur Noka se ka qenë përpara dy ditësh i thirrur nga ata që kanë besuar të demokratizimi i Partisë Demokratike, pikërisht për këtë çështje, se nuk të pranojnë demokratët e Elbasanit që t'ja mbledhi kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike Suel Çela. Nuk e pranojnë kurrë. Sipas Bardhit, nuk do të ketë asnjë kuvend që nuk ndjek rrugën që parashikon statuti i Partisë Demokratike. Për të folur më shumë mbi zhvillimet në kampin e opozitës, do të lidhemi tani në Skype me deputeten e Partisë Demokratike Albana Vokshi. Mirëmbrëma, zonja Vokshi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zonja Vokshi, dje ju pam teksa po dërgonit firmat në mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, para për mbledhjen e kuvendit në selinë e PD-s. Ka patur shumë pikpyetje orët e fundit dhe dyshime nga pala tjetër se nuk kanë fakt firma. Juve keni parë firma, keni dorëzuar vërtet firma apo çfarë? Unë kam dorëzuar, unë e kam firmosur kërkesën për thirrjen e kuvendit. Mund them që ka shumë demokrat, delegat, cilët më kanë telefonuar, më kanë informuar, që dhe ato kanë firmosur kërkesën për thirrjen e kuvendit. Di gjithashtu që një pjesë e madhe e zonjave, delegate, pjesë e lidhjes demokratike të gruas së Shqipërisë duan ta thrasin kuvendin. Pra, unë jam me sigurt që jo për një kuvend, por janë mbledhur firma për dy kuvende bashkë. Ndërkohë, juve përse keni zgjedhur të mbështesni zotin Berisha, foltorën e tij dhe nismën e tij? Unë qysh ditën e parë që në datë 9 që filloi le të themi historia,
që në datë 9 shtator, kur Zoti Basha zgjodhi që të na informonte, jo që të diskutonte me ne, po që të na informonte, pasi e kishte bërë fakt të kryer përjashtimin e Zotit Berisha nga grupi parlamentari i Partisë Demokratike, ajo çka unë kam kërkuar në mbledhjen e grupit parlamentar, së pari e kam konsideruar jo statuore, jo demokratike, mënyrën se si është marrë ai vendim, i pa konsultuar me asnjë forum të Partisë Demokratike, sikurse statuti i Partisë Demokratike përcakton, ajo çka unë kam kërkuar është që të hidhet në vot në forumet drejtuese, në grupin parlamentar dhe në forumet drejtuese. Unë kam kërkuar që vetë baza e Partisë Demokratike të flasë, të jetë ajo që të vendosit, mos jetë vendim i një personi të vetëm në Partinë Demokratike. Nuk mund të jetë ky vendim, vendimi më i rëndësishëm, mund të them unë, ndër 30 vite, të jetë i një personi. Jo, nuk mundet. Prandaj, unë e kam firmosur kërkesën për thirrjen e kuvendit, sepse është bindja ime. Ngjarjet më të rëndësishme duhet të ndodhin sepse baza e Partisë Demokratike e kërkon të tillë. Ndaj meqense jo vetëm 1/4 e delegatëve të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, bazuar dhe në nenin 43 të statutit të Partisë Demokratike, meqense janë mbledhur shumë më shumë se sa firmat e nevojshme, atëherë kuvendi duhet të mblidhet, kuvendi do të mblidhet. Ajo çka unë sugjeroj apo ftoj Zotin Basha, por edhe Zotin Bardhi, edhe leadershipin aktual të Partisë Demokratike, të jetë pjesë e kuvendit, të jenë aty bashkë me demokratët. Me sa duket ato nuk do të duan, do merret nga shumica e delegatëve sikurse statuti përcakton. Me sa duket ata nuk do të jenë pjesë e këtij kuvendi, zonja Vogshi, megjithatë më njëherë pas qëndrimit tuaj Zoti Basha shpalli edhe zgjedhjet në lidhjen e gruas. Juve si e pritet këtë vendim? Por nuk i shpall, ai nuk i shpall dot zgjedhjet. S'ka të drejtë thonë. Vendimi është nul. Vendimi është nul, është i legjitim, është antistatuar, as statusi i Partisë Demokratike, neni 58 i statutit, përcakton që, me qënëse i referohemi statutit, dhe me qënëse dhe leadershipi i Partisë Demokratike i referohen statutit, neni 58 përcakton që Partia Demokratike Shqipërisë vetëm e mbështet, pra nuk ka tagër, vetëm mbështet organizatat partnerë, pra Forumi Rinor edhe Lidhjen Demokratike të Gruas. Nuk i organizon Partia Demokratike dhe nuk përcakton kryetari i Partisë Demokratike asnjë procedurë në zgjedhjet e Lidhjes Demokratike të Gruas. Kjo thoni ju ndodhte tek Lidhja e Gruas, ka ndodhur edhe tek Forumi, ndërkohë po shikojmë që kemi një krizë shumë të madhe, zonja Vogçi. Pra pritet mund të kemi zgjedhje paralele për gruan, zgjedhje paralele për rinin, të kemi një kuvend që mblidhet nga Zoti Berisha, po që nuk rinjet nga pala tjetër. A rrezikon kështu Partia Demokratike një çarje përfundimtar dhe të kemi një PD të re në 11 dhjetor? Jo, unë nuk gjykoj që ka çarje, sepse shumica e demokratëve janë në një anë. Dhe unë gjykoj që janë në anën e duhur, sepse janë në anën e foltores, në anën e Sali Berishës, i cili po në fakt ka bëm të propozime për reformim të thellë të Partisë Demokratike, për rithemelim të Partisë Demokratike, për një parti demokratike, ato Partinë Demokratike të idealeve, Partinë Demokratike të mendimit ndryshe, një parti demokratike më të hapur, një parti demokratike më demokratike. Në Partinë Demokratike tani nuk ka më nuk ka liri mendimi. Nëse unë them mendimin në mbledhjen e grupit parlamentar, mua më hiqet e drejta fjalës në seancat parlamentare. Unë përjashtohem nga pjesa e zgjedhjeve të imagjinare të Luzim Bashës. Atëhere, sepse unë deri më sot kam marrë vetëm një telefonat dhe nuk hapet procesi zgjedhor në një forum partner, një organizatë partnere të Partisë Demokratike, me një telefonat. Përmes një telefonate që ka marrë Zoti Basha, siç thoni juve. Nuk mund të hapet nga një struktura e Partisë Demokratike, as nga kryetari. Atëherë duhet të presim datën 11 dhjetor për të mësuar çdo ndodh me temën e Partisë Demokratike. Faleminderit zonja Vogshi për komentet tuaja. Kuvendi do të mblidhet në datën 11 dhe do jetë dhe festa më e madhe e Partisë Demokratike. Faleminderit. Ecim atë.
Shohim zhvillime të tjera për plasja e fortë e dy makinave gjatë natës. Në kryqëzimin 21 dhjetori këtu në Tiranë shkaktoi dy të vdekur, njëri prej të cilëve ishte polici burgjeve. Aksidenti i rënd u shkaktua për shkak se një nga mjetet po lëviste me shpejtësi të lartë dhe hyrë në semafor me të kuqe. Shoferi rezultoi i dehur, ndërkohë që në makinë ju gjetën edhe armë. Një aksident i rënd me dy viktima ndodhi në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte në kryqëzimin e 21 dhjetorit në Tiranë. Ngjarja e rënd u regjistrua rreth orës 3:20 minuta, ku në të u përfshin një mjet tip Citroen me drejtues Emirian Dokun, 30 vjeç, dhe mjeti tjetër me shofer Luan Cenollarin. Për pasojë përplasjes së fortë ndërroi jetë Cenollari si dhe pasagjeri në automjetin e tij, i identifikuar si Ali Bejo, 69 vjeç. Dyshohet se shkaktare aksidentit u bë Emirian Doko, i cili ishte i dehur në timon. Ai po lëviste me shpejtësi të lartë në momentin e aksidentit dhe është futur gjithashtu me semafor të kuq në kryqëzim. Nga kontrolli i mjetit u gjetë dhe një armë zjarri e llojit automatik 20-çe. Burimet policore tregojnë se arma ishte pa leje, ndërkohë Doko si është gjetur dhe një armë ftohtë tip thik në trup. Sipas burimeve mësohet se i riu vinte nga qyteti Laçit dhe po hetohet arsyeja pse ai udhëtoi gjatë natës i armatosur dhe i dehur në mes të Tiranës, duke mos u kapur nga asnjë pikë kontrolli. Grupi hetimor dyshon se i riu mund të ketë patur një konflikt me persona të tjerë. 30 vjeçari Doko ndodhet në spitalin e traumës me dëmtime të shumta në kokë dhe në trup. Ai është në gjendje të rënd, por të stabilizuar. Nga ana tjetër, përmes një postimi në rrjetin social, sindikata e punonjësve të policisë së burgjeve bën të ditur se viktima Luan Cenollari, prej 20 vitesh, ishte efektiv i forcave operacionale të drejtorisë së burgjeve. Mësohet se gjatë natës ai punonte si taksist për shkak të kushteve të vështira ekonomike. Ndërkohë, një efektiv tjetër policie mbeti i plagosur pasi mjeti i tij u përfshi në një aksident me një automjet. Përplasja ndodhi në aksin rrugor Lezhë-Mamuras, në afërsi të mbikalimit të Patokut, ku një mjet goditi makinën e policisë rrugore. Efektivi lënduar ndodhet në spital, por jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, një tjetër aksident ka ndodhur sot në Durrës. Një 51 vjeçar mbeti i plagosur pasi mjeti i tij u përplas me trenin e mallrave, por fatmirësisht pa i rrezikuar jetën. Ambasadorët e Francës dhe të Gjermanisë shpresojnë se konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të mbahet gjatë presidencës slovene, por diplomatët e përjashtojnë mundësinë një skenari ndarje në këtë proces të Tiranës nga Shkupi. Organizimi konferencës së parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë mandatit të presidencës slovene mbetet prioritet për Bashkimin Evropian. Por pavarësisht shpresës së diplomatëve të vendeve europiane, do të jetë Bullgaria që do të vendosë nëse do të jap fund ngërçit me Shkupin për të hequr pengesën. Pyetja ose çështja e cila mua më shqetëson më tepër kryesisht në këtë moment është që ne të arrim të organizojmë konferencën e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, natyrisht me urimin më të madh që ajo të bëhet gjatë presidencës slovene, pra së shpejti dhe duke pritur gjithashtu edhe përfundimin e zgjedhjeve në Bullgari, ashtu siç e tha edhe kryeministri i Holandës, i cili ishte në Shqipëri dje. Unë do të nënvizoj ashtu si shta kancelaria kur ishte në vizit këtu. Ne punojmë të gjithë së bashku me partneritete në mënyrë që konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të mund të realizohet brenda presidencës slovene dhe të jeni të sigur që ne të gjithë po punojmë në këtë drejtim dhe shpresojmë që të bëhet. E pyetur nëse do të ketë ndarje nëse Maqedonia e Veriut nuk zgjidh konfliktin me Bullgarinë, ambasadorja franceze tha: Kjo çështje nuk shtrohet për momentin. Çështja që shtrohet për momentin është që përgjatë presidencës slovene të punojmë e të kemi një datë. Deklaratat ambasadorët i bën nga Korça, ku morën pjesë në një aktivitet në nder të ushtarëve francezë të rënë gjatë luftës së parë botërore.
I zgjedhjeve mbylli pa një vendim procedurën e verifikimit të kreut të Partisë Sociale Demokrate Tom Doshi. Komisioneri shtetror Celibashi argumentoi se jemi përballë rastit kur Tom Doshi nuk përfshihet nga dekriminalizimi. Ai nuk ka mandat deputeti dhe as nuk ka ndonjë mundësi që ta fitojë një të tillë. Në fillim të nëndorit, sektori dekriminalizimit pranë prokurorisë së përgjithshme miratoi rezultatet e verifikimit për Doshin dhe ja përcolli KQZ-s. Në gjetjet për të nuk kishte asnjë element të ri përveç fakteve të njohura, shpalljen në gradën SBA dhe asnjëherë i dëbuar nga ndonjë vend, të dhëna që nuk e bëjnë atë objekt të ligjit të dekriminalizimit. Është kandidati me numrin 27, zoti Irakli Hasan Gjon. Një gimnazist është plagosur sot në Shkodër, ai u qellua nga shoku i tij klasës 17 vjeçar, pas një konflikti fizik që pati me të në ambientet e gimnazit të Jordan Misja. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth mesditës kur dy bashkëmoshatarët pasi debatuan në klasë dolën jashtë dhe u konfliktuan. Iriu transportua nga shokët e tjerë të klasës drejt spitalit ku mësohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë policia arrestoi autorin i cili edhe pse vetëm 17 vjeç rezulton i dënuar më parë për kanosje dhe për armëmbajtje pa leje. Kundër paketës së re fiskale, doli sot edhe dhoma amerikane e tregtis, ajo vëren se ndryshimet e propozuara nuk janë konsultuar me grupet e interesit dhe ato sjellin një klim të paqëndrueshme për biznesin. Bizneset antare të dhomës amerikane të tregtis shprehen të shqetësuar dhe të zhgënjur me ndryshimet e ligjeve fiskale që qeveria ka propozuar për vitin që vjen. Në një letër drejtuar Ministres së Financave dhe Kryetarit të Komisionit Ekonomisë, dhoma amerikane thotë se qeveria ka thyer angazhimin publik për të ofruar qëndrueshmëri në ligjet e taksave dhe tatimeve. Dhoma amerikane shpreh shqetësim mbi procesin dhe përmbajtjen e projektligjeve. Thyerja e angazhimit publik për një paketë fiskale të qëndrueshme me ndërhyrje të paktën një herë në 4 vjet. Pasi komuniteti i biznesit ka shprehur shqetësimin e vazhdueshëm mbi ndryshimet e shpeshta mbi paketën fiskale dhe tatimet, si dhe në përshtatje me praktikat më të mira botërore. Zyrtarë të lartë, duke përfshirë Ministrin e Financave, Kryeministrin e të tjerë, janë angazhuar publikisht për ndryshime më pak frekuente të ligjit, një herë në çdo 4 vjet. Në letër bizneset ankohen edhe për faktin se qeveria nuk ka zhvilluar konsultime me sipërmarrjen, ndaj kërkesa e tyre është që kjo paketë fiskale të shtyhet në kohë. Dhoma amerikane vëren e zhgënjur se u njoftua mbi projektligjit e paraqitura nga Këshilli i Ministrave mbi paketën fiskale 2022, pasi ato ishin miratuar nga Këshilli i Ministrave dhe ishin depozituar pranë kuvendit. Kjo praktik, fatkeqësisht e përsëritur, është në shkeljet e ligjit për njoftimin dhe konsultimin publik, i cili i kërkon autoriteteve shtetërore t'i ofrojnë palëve të interesuara një periudhë kohore të përcaktuar për të shqyrtuar dhe ofruar rekomandimet e tyre në lidhje me projektligjin e propozuar. Propozimet e taksave dhe tatimeve sipas dhomës amerikane shtojnë vështirësit për bizneset. Ndryshimi mbi pagat do të nxisë më tej evazionin, heqja e TVSH-së së rimbursueshme do të cënojë industrinë e qumshit. Taksa mbi mbjetet lundruese do të falimentojë bizneset turistike, ndërsa rritja e kufirit për importin e makinerive dhe pajisjeve pa TVSH ka karakter përjashtues për shumë biznese në vend. Është ulur numri të infektuarve me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit nga rreth 3200 testime janë identifikuar 625 persona të prekur nga virusi. Qytetarët me numrin më të lartë të prekurve vijojnë të mbeten Tirana, Fieri, Berati dhe Vlora. Ministria e Shëndetësisë njoftoi gjithashtu se 3 persona kanë humbur jetën. Viktimat janë të moshave nga 59 deri në 78 vjeç. Ndërsa në spitalet COVID janë duke marrë trajtim mjekësor 166 pacientë, nga të cilët 22 janë në gjendje më të rënduar. Darja e banesave të reja për të dëmtuarit nga tërmeti vjoj sot edhe në Fushkruj. 124 shtëpi individuale si dhe 97 apartamente ju dhanë familjeve përmes një shorti publik. 221 banesa të reja u ndanë këtë të ente për familjet e Fushkrujës që u dëmtuan nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit. Përzgjedhja u bë me short në ambientet e një shkolle 9 vjeçare. Çdo antar familjeje, pasi u regjistrua në komisionin e posaçëm të ngritur nga autoritetet, tërhoqi një gogël e cila përcaktonte katin apo numrin e banesës që përfitonte.
Zonja një përfituese nga programi i ndërtimit, një apartament 2 plus 1. Vetë banorët u shprehën të kënaqur me procesin. Jam përfituese për shtëpi 2 plus 1. Jeni kënaqur me këto? Shumë i kënaqur për këto gjë. Përfitova 2 plus 1. Dhe në këtë rast falenderoj qeverinë. Zotin Rama në veçanti, për këtë që na bëri, dhe jemi shumë mirë njohës. Gati 2 vjetë që po presim për të hyrë në këtë dhe na sot na u krijua mundësia për të marrë, për të provuar fatin tonë, marrim shortin dhe shohim ku po të na bjerë. Ne jemi, mu jam i kënaqur me këtë lloj mënyre, se si e organizoi bashkia ku që ka organizuar dhe mendoj se ku të më bjerë aty është fati. Në total u shpërndan 124 shtëpi individuale dhe 97 apartamente, të cilat janë në përfundim sipër. Qelësat të gjitha familjeve të kësaj zone do u dorëzohen pas datës 20 nëntor. Një ditë më parë ishin banorët e Bubqit ata që përfituan banesa të reja. I njëti proces përmes shortit pritet të vijojë edhe me banorët e Thumanës, si edhe ata në Tiranë. Për herë të parë në Shqipëri, banka kombëtare shqiptare sjell për klientët e saj BKT Smart Invest. Ky shërbim i ri online u krijon mundësi të gjithë klientëve të BKT-s që të investojnë në bursa në të gjithë botën dhe po ashtu të blejnë apo të shesin produkte të ndryshme. Për të gjithë shqiptarët që duan të investojnë në bursë, tashmë banka kombëtare tregtare u jep këtë mundësi. BKT Smart Invest është aplikacion i risi që sillet në tregun financiar shqiptar. Drejtori i përgjithshëm i BKT-s tha se klientët e bankës përmes degës internet dhe BKT Smart mund të investojnë në një gamë të gjerë produktesh financiare nga e gjithë bota. This I said like a revolution and I meant it. It is like visa liberalization. Ashtu si udhëtimi pa viza në Schengen, tashmë edhe investimi nuk ka më kufi. Tashmë ka mirë alternativa të sigurta të investimeve pa kufi. Klientët tanë mund të investojnë në aksione nga SBA dhe Europa të kompanive të mirë njohura në botë, si Apple, Coca-Cola, Mercedes. Të blejnë dhe të shesin të mira materiale si nafta e papërpunuar, bakri, gruri, të hapin një pozicion në metalet e çmuara, si ari, argjendi dhe platini. BKT Smart Invest ka marrë edhe mbështetjen e autoritetit të mbikëqyrjes financiare, që ka dhënë licencën për këtë platformë. Ne kemi ndërmarrë edhe kritere ose kemi miratuar kritere shtesë në mënyrë që këto platformat mund të operohen me një siguri të lartë në sensin e sigurisë së sistemeve, në sensin e transparencës dhe informacionit që i japin klientit, paralajmërimeve që ato japin, por edhe të përshtatshmërisë së klientëve sa i përket kuptueshmërisë dhe ndjekjes së tregjeve financiare. Që ta përdorësh këtë aplikacion, kushtosh që të jesh klienti BKT-s dhe llogaria të ketë gjendje minimalisht 5000 euro për të investuar në të gjitha tregjet financiare ndërkombëtare. Komisioni mund të aplikohet në varësi të instrumentit financiar, që varion nga 1 deri në 3 euro, por edhe mund të mos ketë. Risku për përdoruesit është që mund të humbasin para për shkak të luhatjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare, por edhe mund të fitojnë. Këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.